organizarea după mblidhe në mënyrë shumë klandestine, për fatkeq nga informacionet që kam unë. Sot këtë debat u bën grup, shpresoj të ketë mundësi për ta korrektuar në kongresin e shpejt, edhe të shumë pritur besoj. Vetëm për shkak të zgjedhjeve të munguara në parti është në moment kritik Partia Socialiste? Një parti e cila nuk bën zgjedhje, në përgjithësi ka një raport të vështirë me veten dhe me ata që kanë zgjedhur. Shkoni pyesni njerëz në përgjithë Shqipërinë, socialistë thjesht. Nuk besoj se e miratojnë faktin që nuk ka zgjedhje në parti. Ka zona sot në Shqipëri ku deputet fatkesisht Partisë Socialiste shkojnë dhe emrojnë njerëz pa zgjedhje. Pra caktojnë njerëz kur kanë biznesin e tyre privat se kush do jetë kryetar organizate, kush do jetë delegat, kush do marrë pjesë kongres, kush është antar partia dhe kush jo. Ky nuk është një biznes privat. Dhe nuk ka ardhur koha që Partia Socialiste të hapë me koncesion. Jemi shumë herët për të dhënë me koncesion dhe nuk ka arsye. Në zonat caktuara PS-ja po jetë me koncesion, po trajtohet si biznes privat. Po jo gjithë Partia Socialiste mund të jetë biznes privat. Në biznes privat ndoshta nuk ka arsye të ketë zgjedhje, se njerëzit emrohen apo hiqen nga puna. Në parti jo. Është moment kritik dhe për këtë arsye. Po thash edhe për shkak të ekonomisë. Nëse ju mbinni që ekonomia sot është mirë, që rritja ekonomike është e planifikuar siç pritej, që papunësia është rritur, që nuk ka emigracion, që s'ka korrupsion, nuk ka një drejtim pa njohur ekonomisë, qofse edhe me koncesionet, që janë shumë të dyshimta dhe ndoshta të panevojshme, u them që kështu është. Pra ka ardhur koha që Partia Socialiste të mlidhet dhe të ketë një të marrë një drejtim. Mendoni se ka ardhur koha edhe për zgjedhjet parakoshme sot e Blushit? Jo, nuk besoj. Nuk besoj se ka arsye për zgjedhjet parakoshme. Për ndryshime në qeveri? Në qeveri, ndoshta, përsa i përket problematikave që sa përreshtua? Unë nuk po ta them të gjë. Është shpejt për të folur dhe është shpejt për të folur në kamera. Sot pati antar të grupit parlamentar që kërkuan këtë analizë qeverisë në grup parlamentar. Edhe shpresoj që kjo të bëhet, pra të ketë norm, ketë norm mbi të cilën grupi parlamentar njihet me çfarë bën qeveria. Siç pati edhe njerëz që kërkuan të ketë kongres, të ketë zgjedhje, të ketë farë disipline, të ketë rregull dhe në radhë parë ketë norm statutore. Partitë funksionojnë mbi statut. Statuti i Partisë Socialiste thot që zgjedhjet bëhen një herë në 4 vjet. Ju thash nga viti 2009 deri në vitin 2016, 7 vjet pa zgjedhje, 7 vjet pa kongres, 7 vjet pa delegat, 7 vjet pa kryetar partie. Se mendoni se jeni vetmi që të paktën publikisht? Ju mendoni që jam i vetmi? Jo, që shpreh. Ju mendoni që jam i vetmi? Të tjerët nuk gjen që shpreh publikisht. Ju mendoni që jam i vetmi? Në fakt nuk është kështu. Edhe sot ju thash, 2-3 kolegë folën grup parlamentar për një gjë. Shëtisët për Shqipëri do shikoni njerëz që duan zgjedhje në Partinë Socialiste. Kjo parti është mësuar të zgjedhë nga viti 91. Ka pasur zgjedhje kurdo qoftë, kur ka qenë pushtet apo në opozitë. Dhe thash, një formë e tillë drejtimi koncesionar apo privatizimi të partisë është e papranueshme, sepse në fakt ka rënë koha ta bëjmë të pyetje vetes, kush qeveris? Rilindja apo PS-ja? Fatkeqësisht ka qeverisur Rilindja, por Rilindja nuk është PS-ja. Rilindja ka falimentuar. Ka rënë koha që pushteti ta marrë PS-ja. PS-ja ka fituar zgjedhjet, koncesionin e zgjedhjeve mori Rilindja. Kjo ka mbaruar, ka mbështypen, ka ardhur koha në kongres të themi dhe të flasim gjitha. Nuk mund të ketë parti pa mbledhje, pa statut, pa normë, pa disiplinë, pa rregull, pa mandat për kufizuar dhe të kufizuar dhe sigurisht pa kongres. Kongresi është një forum që vendos kush është qeverisë për ti. Në mbledhjen e radhës, nëse do të jetë kryeministri Edi Rama, do ja thoni këtë zoti Blushi? Unë po e them publikisht me zonjën, si mendoni që nuk e them, kam thënë në çdo mbledhje asambleje, në 2 apo 3 vitet e fundit, në këtë parti është bërë kryesia, është bërë asambleja dhe janë krijuar forume që nuk ekzistojnë. Është një soi sigur nesër të bini dakord që vendimet e qeverisë nuk merren në qeveri, por merren jashtë qeverisë. Do ishit ju dakord dhe do ishit dakord, nuk do ishit dakord me mua nëse do thosha që vendimet merren në qeveri dhe parlament. Partia Socialiste nuk mund të ketë parlament jashtë kongresit dhe nuk mund të ketë qeveri jashtë kryesisë. Fatkeqësisht kjo po ndodh. Nëse ke zgjedhje doja u them. Kur të ketë zgjedhje, ja u them, po sot e rëndësishme është të ketë zgjedhje në PS.